Sot në program ishin ndeshjet e 1/8 së finales së Kupës së Maqedonisë në futboll. Shorti deshi në këtë fazë të garave të përballen dy skuadrat kuqezi, Shkëndija dhe Vardari. Në ndeshjen e sotme ekipi i Shkëndijës ka shënuar fitore me rezultat 2-1 ndaj rivalit të përhershëm Vardarit. Shkëndija kaloi e para në epërsi me golin e Vruçinës në minutën e 7 të takimit, kurse ekipi i Vardarit barazoi përmes Grnçarovit në minutën e 16 të ndeshjes. Me këtë rezultat u shkua në pushim, kurse në pjesën e dytë Shkëndija në minutën e 77 përmes futbollistit Arment Halimit ka arritur të shënoj golin e fitores për gëzim të madh të tifozëve tetovar nga një gjuajtje e lirë. Renova ka shënuar fitore në Gostivar në ndeshjen kundër Gostivarit me rezultat 1-4, kurse Turnova me Bregallnicën u ndajte në paq 0-0.